Këshilli I lartë I prokurorisë ka bërë gjatë mbledhjes që ka zhvilluar ditën e sotme dy emërime të rëndësishme, njëri prej të cilëve lidhet me Prokurorinë e Durrësit. Në përfundim të procedurave për ngritjen e detyrë në pozicionin e drejtuesit në prokuritë e juridiksionit të përgjithshëm, Këshilli ka vendosur unanimisht të caktojë zonjën Anita Jella në detyrën e drejtuesit të prokurisë në prokurim pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës, thuaj ndër të tjera në njoftim për një periudhë 3 vjeçare nga data e hyrjes në fuqi të këtij vendimi. Sot me emrimin e kësaj drejtuese, Këshilli ka vendosur të ndërpresë saktimet e përkohshme si drejtues në prokurim pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës, saktësohet në njoftimin e KLP-s. Çka do thotë që në kryet organit të akuzës në Durrës është vendosur Anita Jella.